Porque eu já isso que eu não havia curiosidade. Por curiositetin e të gjithë atyre që ju kanë parë gjatë kësaj konference edhe që ju ndjekin publiku në kanë fjallën, ju vetë, ku do i kaloni pushimet? Unë jam i detyruar që të ndjek djalin e vogël dhe djali i vogël nuk mund të shkoj askun tjetër përveç se afër punojit. Kështu që ju falenderoj shumë edhe ju uroj edhe juve të gjithëve pushimet mbara edhe për cilini edhe pronarve tuaj urimet e mia më të mira dhe uroni veten tuaj që ata të kthehen me mendje më të ftohtë nga pushimet. Faleminderit.